Duke u nisur nga data 1 shtator, makinat me targa të huaja që janë për përdorim privat e i përkasin shtetasve shqiptar apo të huaj, do të hynë në regjimin e lejimit të përkohshëm të automjeteve. Kjo nënkupton rritjen e kontrolleve të hyrjes së mjeteve me targa të huaja në dogan dhe bllokimin e tyre në rast shkeljes së afateve të qëndrimit. Sipas udhëzimit të ri, i cili pritet të hyjë në fuqi në datën 1 shtator të 2014-s, automjetet për përdorim privat mund të përfitojnë nga regjimi i lejimit të përkohshëm për një periudhë 6 mujore brenda një viti, e pas kësaj të dalë jashtë vendit apo të zhdoganohet. Po kush përfiton nga regjimi i lejimit të përkohshëm të importit të një automjeti për përdorim privat? Vizitorët jo rezident që vizitojnë Shqipërinë me automjetet e tyre për periudha të shkurtra kohore dhe dalin përsëri jashtë Shqipërisë me automjetet e tyre, studentët, mjekët dhe shkencëtarët që vizitojnë apo punojnë në Shqipëri për periudha të caktuara kohore. Individ që janë rezident jashtë Shqipërisë dhe që kanë vendin e punës në Republikën e Shqipërisë. Nëse automjeti shkel periudhën 6 mujore të lejimit të përkohshëm si dhe përdoret nga persona të paautorizuar, masa e penalitetit që zbatohet varion nga 50.000 lek deri në 200.000 lek. Duke ju referuar të dhënave për 6 muajt e fundit, Drejtoria e Përgjithshme e Doganave thekson se janë bllokuar rreth 400 automjete që kishin hyrë në vendin tonë në regjimin e përkohshëm të automjeteve dhe nuk ishin larguar nga Shqipëria.